dashur miq, sot do të flasim për një profet, historia e të cilit përbën historinë më të gjatë në Kur'anin famullart, Musaj alayhis salam. Siç e dim, djemtë e Jakubit alayhis salam, emri tjetër i të cilit ishte Izrael, me ftesë të profetit Jusuf alayhis salam u shpërngulën nga Jeruzalemi në Egjipt. Duke përfituar nga pozita dhe opinioni i mirë që kishte fituar Jusuf alayhis salam, pasardhësit e Izraelit, pra Jakubit alayhis salam, jetuan në kushte të mira dhe u vlerësuan nga egjiptianët për një kohë të gjatë. Pas shumë vitesh, fuqizimi i faraonëve dhe tirania e tyre filloi të ndiqte politika shtypse dhe poshtruese kundrejt fisit të Jakubit alayhis salam. Faraoni ishte titulli i fituar nga mbretërit e Egjiptit të asaj kohe, si pasojë pushtetit të fortë, shtypjes, dhunës dhe pretendimit si zot, sunduesi të tjerëve. Dihet që burimi i shumë virtyteve, veçanërisht trimërisë, është besimi te krijuesi, por nga ana tjetër dihet që edhe burimi i shumë veseve të këqija, veçanërisht frika, është mos besimi. Edhe pse faraonët, tiranët apo diktatorët kanë pushtet të madh, nga që përfaqësojnë mos besimin më të madh, janë edhe më frikacakët. Kështu frikacak ishte edhe faraoni asaj kohe e Egjiptit. Ai pa një ëndër se një zjarr i madh nga Jeruzalemi erdhi dhe dogji të gjitha shtëpitë e egjiptianëve, përveç atyre të fisit të Izraelit, pra Jakubit alayhis salam. Këshilltarët e tij magjistar i thanë se do të lindë një djalë nga fisi i Jakubit, i cili do të shkatërrojë pushtetin tënd dhe do të drejtojë Egjiptin. Frika e bëri faraonin paranojak dhe kështu urdhëroi ushtarët për vite më radh të vrisnin çdo fëmijë i cili lind djalë. Por nëse tirani, diktatori apo vrasësi ka forcën dhe shtypjen, i dobti ka Zotin, ka Allahun. Tashmë vullnedi hynor kishte vendosur. Asnjë hap apo masë marrë nga faraoni nuk do të mund ta ndryshonte caktimin e Zotit. Thot Allahu në Kur'an: "Ne nënën e Musait e inspiruam dhe i tham: Vëre atë fëmijën, pra Musain, në ark, e mandej hidhe në lum. E lumi e hedh atë në breg, e merë armiku im dhe armiku i ti. E nga ana ime, mbolla në zemrat e njërzve dashuri ndaj teje, pra ndaj Musajt, e që të edukoheshe në nëmbikqyrien time." Nëna e ti e lëshoj atë brënda djepit në lumë, ndërko që rjedha e lumit e qoj atë në duart e Asijes, gruas e faraonit. Veç saj, nuk ishte tjetër që të ndikonte tek faraoni për mos vrasjen e këti fëmije dhe vendosën të abirsonin dhe të arrisnin si fëmijën e tyre. Ja pra, kur Zoti vendos diçka, i bën edhe të gjithë shkaqet për të realizuar. Musaj alayhis salam u rrit po nga nëna e tij deri në ndërprerje të qumshtit, sepse nuk pranonte të ushqeje nga asnjë grua tjetër. Më pas rritet në kujdesin e gruas së nderuar të faraonit, e cila më vonë beson profecisë së tij. Ashtu siç Zoti e përmendi në Kur'an, Musaj bëhet i dashur dhe i respektuar për gjithë njerëzit. Një ditë, teksa po ecte në qytet, një burr nga fisi i tij kërkon ndihmë pasi po grindej me një egjiptian. Në përpjekje e sipër për t'i ndarë, Musaj alayhis salam bëhet shkak në vdekjen e egjiptianit. Kjo ngjarje u lexua si vrasje e një egjiptiani nga një izraelit. Gjë që bëri faraonin t'i prekej krenaria dhe të urdhëronte vrasjen e djalit të birësuar. Dhe kështu, kjo ngjarje tregoi fundin e një periudhe kohore të Musajt alayhis salam si djali i birësuar i faraonit mizor. Por njëkohësisht tregoi dhe fillimin e një epoke të re në përpjekje për të vërtetën, pra për besimin monoteist. Arratisin e tij nga qyteti Zoti në Kur'an e përshkruan në këtë mënyrë. E ai doli për aty i friksuar, duke pritur se ç'po ndodh dhe tha: "O Zoti im, më shpëto prej këtij populli zullumqar." Dhe kur u drejtua ka me djeni, tha, shpresoj që Zoti im të më orientoj drejt rrugës së drejtë. Në këtë moshë tashmë të pjekur, Musaj alayhis salam detyrohet të largohet nga gjykimi i padrejtë që do të merrte faraoni mizor. Dhe me këtë, na mundsoi se një besimtar nuk mund t'i dorëzohet me dëshirën e tij një mizori të padrejtë dhe zullumqar. Allahu na mundsoft besim të shëndosh dhe durim të fort kundrejt padrejtësive që mund të hasim në jetën tonë.